Peshkimi i Durrësit ka pasur problematika të shumta të trashëguar nga tranzicioni që kanë lënë dhe pasoja për të. Por gjatë vitit 2017 ka pasur edhe disa risi që kanë bërë që problemet të kenë përmirësime. Peshkatarët rendisin me këtë rast heqjen e TVSH-s për mjetet e peshkimit, naftën pa akcizë, si dhe rikthimin e portit të ri, i cili që kthyer një port jashtësh dhe skafesh. Lidhur me këtë, Klodian Kapiti thotë: "Viti 2017 nuk ishte dhaqje lehtë për sektorin, por besoj nga fillimi i vitit, po themi nga traqëregu i vitit, filloi një përmirësim në kushtet të cilat duhet i përgjigjeshin kësaj flote. Patëm një vendim qeverie i cili ishte një përkrahje shumë e fuqishme për flotën e peshkimit, siç ishte dhënia naftës në vend, por edhe heqja të TVSH-s për veglat e gjuetisë për të gjithë pjesët e importit që duhen për barkat e gjuetisë, është hequr TVSH-ja, por ky vit patë një surprizë tjetër. Pati dhe vendimin të marrë nga qeveria për shërimin e portit të ri të peshkimit nga uzurpimi që ishte bërë nga skafet dhe jatët." Si problem madhor për peshkimin, vazhdon të mbetet mungesa një kantieri detar për riparimin e mjeteve.